Shikues së dashur, tash po vazhdojmë me intervistën e radhës, së cilën do a zhvillojmë këtu në Ministrinë e Shëndetësisë së bashku me doktor Arsim Berishën, zëvendësministrin, i cili në njëkohësisht po merret me iniciativën më të re, Mjeku Im, ku secili qytetar në 4 komuna të Kosovës do të mund të zgjedh mjekun e tyre familjar. Zotri Berisha, përshëndetje. Mirëserdhët. Kemi fillu me një iniciativë të re në 4 komuna, si që përmenda dhe më herët, ku qytetarët më në fund do të mund të kenë mjekun e tyre familjar dhe të kenë një komunikim për mes platformës e Kosova. Apo na tregoni pak se cili ishte plani për këtë nismë dhe apritet të jetë kjo e sukseshme? Atëherë, Qeveria e Republikës Kosovës, e udhëhequr nga Zoti Kurti, e ka pas premtim me implementimin e konceptit mjekësisë familjare në praktikë në kujdesin parësor shëndetësor. Kujdesi parësor shëndetësor shtrihet në nivel të komunave. Komunat zbatojnë politikat shëndetësore që aprovon Ministria Shëndetësisë, përkatësisht Qeveria, dhe aprovon ato në Kuvendin e Kosovës. Projekti ka të bëjë me përzgjedhjen e mjekut familjar nga ana e qytetarëve. Kemi 2 vite angazhim që kemi arritë fillojmë pilot projekte në 4 komuna, më saksisht në komunën e Prizrenit, në komunën e Istogut, në komunën e Lipjanit dhe 2 qendrat e mjekësisë familjare numër 5 dhe 6, përkatësisht Ulpian dhe Dardani të kryeqytetit. Ne kemi fillu pilot projektin me datën 9 janar të aplikimit përmes platformës e Kosova, ku bazë është aplikimi apo të ketë qytetarë një llogari në platformën e Kosova dhe kanë të drejtë të aplikojnë në bazë të gjendjes civile të deklaruar nga banorët e atij qyteti. E kemi parë që aplikimi vetë se ka filluar dhe do të jetë i hapur deri në shkurt. A është i thjeshtë ky aplikim, a keni mundësuar që qytetarët të dinë të përdorin, se kemi parë që në fillim ka pasur pak probleme me e Kosovën, ndoshta edhe me informacionet të qytetarëve për platformat të tilla online. Apo siguroni ju që qytetarët të kenë sa më të lehtë përmes ndoshta kampanjave të ndryshme të kenë më të lehtë aplikimin? Atëherë, pas një aprovimin nga ana Ministrit Shëndetësisë të planit apo projektit për përcaktimin përgjegjës e mjekut familjar, ne kemi në bashkëpunim nga zyra kryeministrit, nga Fondi Sigurimi Shëndetësor, nga ASHEI-a që menaxhon në platformën e Kosova, me kolegjiumin shëndetësor të komunave ku janë përfaqësues të 4 komunave, drejtorët e shëndetësisë në grupin monitoros, në grupin që kanë kriju planin e veprimit, janë të njohur prej fillimit deri në fund tek projekti që për mua që krijon sistem mirëfill të kujdesit apo të shërbimeve shëndetësore. Me e Kosovën në fillim, të vanë prej datës 9, nuk kemi pas asni telashe, është i thjesht aplikimi, merë 30 sekonda, se cili person që ka një logari në platformën shtetërore e Kosova, ka të letë, të hapë faqen, shkon të shërbimet shëndetësia, aty do të hapët përzgjedhja mjekut familjar, i cili lejon të bëj përzgjedhje edhe për antarët e familjes, për fëmijet, për prindrit të dy bashkëshortët, nëse prindrit e tyre jetojnë në zonën e vendbanimit, në vendbanimin ku marrin shërbime, kanë të drejtë të aplikojnë edhe për prindrit e tyre, po kanë të drejtë edhe të ndryshojnë mjekun, po ajo vlen vetëm për një vit. Në momentin që e klikon tek vegza institut për zgjedhja mjekut familjar, do të hapën 2 vegza. Në njërën anë është për institucioni shëndetësor, e më pasaj pasi klikon në institucion apo në qendrën mjekësisë familjare, në anën e djathtë do të shfaqen emrat e mjekëve që punojnë në atë institucion. Dhe pastaj pasi klikon apo zgjedh mjekun, ju aprovoni që dhënat e juaja mund të përdoren për këtë çështje. Kur përfundon komplet dhe më nën shkurt pilot projekti, ne do të bëjmë evaluimin se si ka rrjedh pilot projekti në këto 4 komuna. Dhe brenda muajit mars, eventualisht mesit prillit, do të vi me rekomandimet aty ku kemi pa ngecje. Dhe me pastaj do të fillon në tërë teritorin e Republikës së Kosovës përgjedhja e mjekut familjar nga anë e qytetarëve. Dhe unë i bëj thirrje edhe përmes emisionit tuaj që secili qytetar njëherë nga këto 4 komuna ta merr përgjegjësinë për shëndetin e vetë duke përzgjedhur mjekun e vetë, sepse do të ketë një histori
të ruajtur të shëndetit e ti, si kopje fizike, po edhe elektronike, brenda vegzave që funksionon kujdesi parsor shëndetësor me bezikes dhe në platformën që do të lecohet shumë shërbimi shëndetësor për qytetarët, po ajo që ka të përëndësi do të ketë edhe kujdes apo ullje të kostos financiare, sepse kujdesi do të merë vetëm një mjek për fëmijët të posalindur deri në moshën kur vdesin dhe të rritë. Zotre Berisha, unë faktikisht jam shumë kureshtare të di për organizimin e punës tash në këto qendrat të mjekësis familjare. Ju thatë se qytetarët mund të aplikojnë, të adresojnë shqecimet e tyre shëndetësore për mes platformës e Kosova, pra gjithë shka do të bëhet online. Tash po më intereson më shumë për këtë pjesën e orarit. Si do të funksionoj? Tash unë si qytetare do të futëm në e Kosova, do të regoj se shka më shqetson, a do të më tregojnë ata se kur janë të qasëshëm, kur mund të shkoj, kur janë të lirë që të më marrë si paciente, apo si do të funksionojë kjo pjesë? Vetëm aplikimi shkojnë për mes e Kosovës. Për kujdesin shëndetësor, do të kujdeset mjeku familjar. Koncepti i mjekësisë familjare, pas përgjithës e pacientëve, apo qytetarë për mjeku në vetë, ne do të kalojmë në një fazë tjetër në krijimin e ekipës mjekësisë familjare, ku mjeku që ka 2.000, 2.500, dhe në 3.000 banorë, varsisht prej numrit të mjekëve që gjenden në atë qendrat mjekësisë familjare, do t'i bashkangjiten dy infermiera apo infermierë që do të kujdesen plotni për të gjitha shërbimet shëndetësore që bazohen në ligjet fuqi, në udhëzimin administrativ 04/2020, në bazë statutit të qendrave kryesore të mjekësisë familjare. E Kosova do të përdoret për të përzgjedhur mjekun, por ne jemi në koherencë të plotë që ne e Kosovë krijojmë shërbime tjera brenda shëndetësisë për nivellet e referimit edhe në nivel sekondar, në spitale dhe terciar në aspektin e diagnostikës. Veprimet e mjekut familjar që ka një kartel të caktuar të numrit të caktuar të pacientëve, ai do të merret edhe me termine tjera, ai do të merret me udhëzimet, me referimet. Po e gjitha kjo do të bëhet nën kontroll të mjekut të vet, sepse çdo referim në nivele tjera sekondare terciar do të ketë një feedback në mënyrë që kujdesi të jetë i vazhdueshëm. Të ketë vizita për qytetarët edhe kur nuk janë çmuar. Po themi për gjinin femërore është kujdesi për kancerin e gjirit. Do të krijoj vetë mjeku familjar thirrje për pacientët femër të moshës së caktuar që të bëjnë mamografi të rregullt. Është shumë dimensionale kujdesi shëndetësor që do të bëjë mjeku familjar për paciente kartelës vetë. Tash këta dy infermierë që janë pjesë e kësaj pra ekipe të cilat do të kujdesen që se bashkë me mjeku familjar të marrin informacione dhe të ruajnë ato informacione, a detruan të gjitha ato në sistem, në një sistem ku vetëm të shkruan emrin dhe më pas e din tërë historiku në e ati pacienti? Edhe sot ju po të shkoni në një qendër të mjekësisë familjare, unë e them me kompetencë plot, është i shpërndarë në rrjeti bezikis, një digitale, elektronike, ku se cili qytetar, kur vizitohet, me një letër njoftim, dhënat duhet të ruhen bazë ligjit në aspektin elektronik dhe mjafto numri i letrës njoftimit që ju ta kuptoni apo mjeku që e viziton historinë se sa herë ka marrë shërbim shëndetësor, çfarë sëmundje ka, smundje kronike, smundje akute, dhe me këtë mund të përmbyllë me njëherë një anamnezë, të themi, një histori të problematikës. Dersa përgjedhja mjekut familjar e krija një vazhdimësi të historikut të shëndetit të pacientit. Do të ruhen kopje fizike, do të ketë ruajtje edhe në aspektin elektronik, si që është bezikisi. Do të ketë kujdes... A do të siguroheni për këtë pjesë? Po, absolutisht, dhe sot që po flasim, kështu do të veprova. Ndërkaq, mua po më intereson edhe për komunat tjera, ju thatë se kjo iniciativ do të vazhdoj së shpejti edhe në komunat tjera pas prillit. A jeni siguruar ju, keni ndërtuar ura të bashkëpunimit edhe me drejtorit e shëndetësis atje? Vitin e kalun kemi pas dy takime, njërën bashkë me ministrin, dërsa takimin tjetër vetë me gjithë drejtorit e shëndetësis dhe drejtorit e QKMF, cilët janë njoftu për projektin fjalë, ku shumica prej drejtorëve që këmë fës janë vetë specialist mjekësisë familjare dhe e din sa konceptin e mjekësisë familjare. Për hirë zvërtetës, nuk mund të mos e them,
specializimi mjekësisë familjare në Republikën e Kosovës është i vetmi specializim i akredituar nga një organ jashtë vendit. Specializimi i mjekësisë familjare është i akredituar nga Kolegji Mbretëror i Mjekëve të Përgjithshëm të Mbretërisë së Bashkuar. Dhe patjetër që do të shtrihet në tërë territorin e Republikës së Kosovës, me qëllim kemi shkuar në pilot projekt, mënyrë që ta shohim saktësisht ku shtrihet territorin e Republikës së Kosovës, të shohim sakt ku janë pengesat dhe ku mund të na paraqiten pengesat në këtë projekt, që për mua është kujdesi parësor shëndetësor, është tepër i rëndësishëm, sepse 80% të shërbimeve shëndetësore kryhen në kujdesin parësor shëndetësor, duke marrë parasysh të tri nivelet. Vetëm 20% kryhen në nivelin sekondar dhe terciar. Gjithsesi, që është shumë e rëndësishme, pra që të punohet më së shumti në këtë pra në sistemin parësor, për shkak që ajo është adresa e parë për secilin shqetësim shëndetësor, dhe është shumë e rëndësishme që aty të bëhet një punë e tillë, siç po përshkruani ju se pritet të bëhet shumë shpejt. Ju e thatë që do të ketë një ulje të kostos, po më intereson më shumë se çka deshët të thonit me këtë. A për sa i përket barnave, të cilat i marrin qytetarët nga ky institucion, a do të ketë ndoshta një lloj bashkëpunimi, komunikimi direkt i mjekut edhe për këtë pjesë? Patjetër. Thelbi, konceptit mjekësisë familjare, promovimi, edukimi shëndetësor, trajtimi i gjendjeve akute, trajtimi i smundjeve kronike. Dhe tani, një specialist i mjekësisë familjare, me një kartel shëndetësor të 2000 banorëve, e ka të mundur të ndaj brenda karteles pacientë që kanë smundje kronike, të bëj planifikim cilat produkte apo medikamente i duhen, të bëj programe skreningje, të vizitoj moshën e shtyrë, të vizitoj fëmijët, të përcjell vaksinimin që është baza para ndalimit të gjitha smundjeve. Nëse do të kishte funksionuar më herët ky proces i menaxhimit me përzgjedhje, një mjek për 2000 banor, un jam i bindur që nuk do të shihnim grumbullin kur ka gjendje virusale, sikur tani me virozat në për QMF, sepse edhe përmes këshilla, përmes edukimit, përmes dhënjes së komunikimit të rregull të mjekut të infermierit me pacientët vet, nuk do të bëhen grumbull kështu siç i shohim në PQMF të ndryshëm. Sidomos kjo kohë neve na ka dëshmuar më së shumti se është dashur të ketë një organizim sa më të mirë në për QMF dhe QKMF të ndryshme. Vetë kemi qenë dhe kemi parë situatën në gjendje ku Ministria e Shëndetësisë ka shpallur epidemi për shkak që aq është përhapur kjo lloj virusi, mund të them. Të tëra që më fët kanë qenë të mbushra me pacient dhe kësisoj, ndështë edhe ata që nuk e kanë pasur këtë problem, janë infektuar me të. Nëse ma lejoni... Që kjo është shumë rëndësishme, po nëse ma lejoni, unë do t'i pja edhe një këshill tjetër. Në gjendjet virusale, kur pacient kanë këto simptoma, duhet t'i ikin ambienteve të mbyllura, largë përdorimit duhanit, duhet të qëndroj në shtëpi, duhet të evitojnë hapsirat ku ka shumë njerëz, mënyrë që ta ndihmojmë edhe sektorin e shëndetësisë që të mos grumbullohen në kujdesin parësor shëndetësor, të mos krijohet shpërndamja duke i dhënë mundësinë sa më shumë njerëz me u përhap virusi, po ka shumë rëndësi, jam thelli bindur dhe jam optimist që këto situata në përzgjedhjen e mjekut familjar nga ana e pacientëve brenda një kohë të shkurtër, të themi, 2-3 vite të ardhshëm nuk do të shihni sepse komunikimi do të jetë i rregullt. Vazhdimësi i mjekut me pacient, biles do të krijohet relacioni i besueshëm që pacienti më të mos fshef problemet e veta, po me kohë t'i tregoj. Edhe tek shëndeti mendor i fëmijëve në shkolla. Nëse një familje ka mjekun e vet dhe manifestimet e sjelljes së fëmijës në shkollë, për cilën në shtëpi, shumë lehtë do të rregullohen apo do të verifikohet gjendja shëndet mendor të fëmijës kur hapet ajo temë brenda mjekut familjar, ku krijohet besimi i pacientit i asaj familjes me mjekun. Prandaj po them që kostoja financiare do të jetë më e lehtë, sepse do të kursehet mos lëviz pacientit te disa mjek një herazi, po të ketë mjekun e vet dhe me kohë të ndërmerr hapat se ku do të drejtohet nëse nuk e zgjedh mjekut familjar problemin ekzistuar te aty momentit apo te asaj kohe. Unë desha t'ju pyes për furnizimin me barna.
këta pacient, pasi që dolem edhe te gripi i fundit, pikrish këtu deshat ndalem, se kemi parë disa raportime se për mungesat me furnizim të barnave, është doa 1% rrëtë 20% që po furnizohen me barna nga lista esenciale, është kjo e vërtet si pas jush, dhe qëfar do të bëni ju gjatë këti vitit që të ketë një shpërndarje më të mirë të barnave esenciale dhe të mos kenë mungesat, pra pacientë të shkojnë për një grep e t'ju duhet të blejnë barna të ndryshme në vend që t'i kenë ato. Ato të cilat janë për brenda listë. Atëherë, unë rekomandoj pacientët që të mos blejnë barna vetë në për banatorët ndryshëm dhe ato t'i bëjnë vetëm me recetën pas vizitës e mjekut. Furnizimi Ministrisë së Shëndetësisë nga lista esenciale e barnave ka një qëndrueshmëri të mirë prej muajit gusht, ku kanë nënshkru mbi 80 produkte në kontratë korniz 12 vjeçare. E keni javën e kaluam që e kemi shpall edhe njoftimet indikative për produkte tjera. Ne furnizojmë bazë planifikimit të ÇKMF-ve. Ashtu siç planifikojnë ÇKMF-t, Ministria e Shëndetësisë e bën furnizimin duke u bazuar në ligjet fuqi. Mund të ketë vonesa të ndonjë produkt, po më nuk ekziston problemi e furnizimit për vaksina, për insulina, për smundjet rralla, për smundjet e sindromës multiple dhe x smundje tjera që kemi kriju një qëndrueshmëri në furnizim. Këtë po bëjmë edhe te lista esenciale, biles po shkoj për te i saj që komiteti i listës esenciale të barnave që bën revidimin, kontrolin, takimin e rregullt, po shkojmë në nivelin që të kemi kujdes të shënjizojmë cilat produkte duhet të shënohen në kujdesin parësor shëndetësor. Dhe mendoj brenda 6 mujoj do të arrim këtë, që të dihet sakt çka kanë drejt kujdesin parësor shëndetësor, të përshkruajnë çka kanë drejt pjesa sekondare dhe çka terciare, mënyrë që të ndalohet abuzimi. Unë po them, vonesat nuk bëhen nga ana Ministrisë së Shëndetësisë, po në kuptimin praktik po bëhen nga ligjet e prokurimit, cilat marrin kohë. E nga një herë, se nuk do të bëheshin këto, a do të ishte më i madh numri ky i përqindjes që e përmenda, pra ku po thuhet se 40%. Nuk pajtohem me 40%. Nuk pajtohem sepse raporti i progresit e ka dhënë një shifër tjetër. Raporti i progresit thot 72%. Un kam mendim akoma më ndryshe. Po bazohemi tek raporti i progresit. Mbi 72% ka furnizim të qëndrueshëm. Ka mbi 92% material shpenzues. Po nëse menaxhmentet e ÇKMF-s bashkë me banatorët qendrorë që i kanë bëjnë planifikimin e duhur me kohë të kërkesave të tyre, ne sikurse kemi një qëndrueshmëri në furnizim prej mund të them të disa produkteve që janë nevojshëm dhe janë vitale, jo esenciale, po vitale, atëherë unë jam goxha i bindur që brenda 12, eventualisht 24 muajve nuk do të jetë më ky problem. Ne jemi duke u marrë me çështjen e bashkëpunimit me ÇKMF të komunave që planifikimin ta bëjmë bashk, kuptimin e praktikave të mira që qytetarët ti marrin medikamentet në institucione publike nga taksat e tyre, përmes taksat e tyre është krijuar edhe fondi për blerjen e furnizimit të listës esenciale, që për hir të vërtetës është sikur më parë në një shumë prej gjatë 4 milion euro. Zotri Berisha, ju falenderoj shumë që ishit pjesë kësaj interviste. Ne urojmë që kjo iniciativë të jetë suksesshme për shkak që është në interesin e shumë qytetarëve që të krijohet ky komunikim direkt me mjekun e tyre familjar dhe të kenë historikun e tyre dhe përcjellje të vazhdueshme nga mjekët e mjekësisë familjare. Faleminderit shumë dhe shpresoj edhe besoj që ne bashk mund të bëjmë edhe thirrje qytetarëve të katër komunave që ta shfrytëzojnë të drejtën të përzgjedhin mjekun e vet familjar dhe pak nga pak të kujdesemi për shëndetin dhe t'i dalim hakshëndetit tonë. Gjatë kësa jave, ne kemi qëndruar edhe në njën nga klinikat më të rëndësishme të ÇKUK-s, mund të them edhe në njën nga klinikat me fluksin më të madh të pacientëve, e cila është ajo e ortopedisë. Aty ka dalë që është lista më e gjatë e pritjes në krahasim me të gjitha klinikat e tjera. Për informacionet të tjera, ndiqni storin në VM.
Sala e operimit është bërë sërish për renovim edhe pse u ndërtua vetëm një vit më parë. Grupa që u krijua në dyshemi për kaq pak kohë tash po rregullohen nga vetë kompania që e kishte përsipër. E për shkak të punës që po zhvillohet në klinikën ortopedike në QQK, janë ndërprerë operacionet. Por kjo është arsyeja më e vogël, sepse në këtë klinik ka një listë gjatë të pritjes. Ne ndodhemi në klinikën e ortopedisë, ku kemi ardhur për të parë se sa është gjatë lista e pritjes. Nga stafi këtu mësuam se pacientët për intervenime jo urgjente duhet të presin deri në 4 vite. E me që edhe salat e operimeve aktualisht janë në renovim e sipër, janë reduktuar tërësisht operimet. Problemet kryesore që po pamundsojnë kryerjen e punës në afat të shkurtër, shpesh herë janë mungesat e protezave të veçanta për ndërhyrje. Si pasojë kësaj, pacientët presin deri në 3 apo 4 vite. Në që se egzistojnë protezat, dhe më thënë, kemi protezat, nuk është problemi madhë edhe vendosja, mi po gjithmonë ne përshkak se ortopedia kërkon implante, kemi probleme me implante, më thënë, janë kushtushme, shteti jonë është si është, prandaj edhe është problemi aty. Prandaj edhe bën listat e pritjes, dhe është shtirë që të bëhet realizimi, për arsye se vetëm nëse mungon, harxhohet një pjesë e protezës, atëherë nuk mundem pa qenë gjitha lloj, do të thonë gjithë arsenali i protezës nuk mundemi ta vendosim, kështu që kemi shpesh edhe probleme të natyrës së tillë, edhe për çato edhe shtyhen këto, do të thonë bëhet ajo lista e pritjes. Doktoresha Bin, që është ortopedja e parë grua që ka punuar në këtë institucion shëndetësor. Përkundër sfidave të tilla, ajo thot se stafi në këtë klinik punon maksimalisht. Për momentin jemi 6 specialista dhe kemi 5 dhoma, gjithsejti kemi 10 shtretër, gjithmonë janë të mbushura. Mos e shikoni tash se tash për momentin klinika jonë është në renovim, sallat janë në renovim dhe i kemi reduku maksimum pacientat, vetëm rastet urgjente. Për ndryshe gjithmonë është e mbushur, ortopedia ka shumë punë, pjesa e traumës, pastaj pjesa tjetër rastet e ftofta elektive, kështu që gjithmonë është e mbushur për plot me pacientë. Por se cilat janë shkaqet kryesore që bëjnë pacientët të presin kaq gjatë për ndërhyrje jo urgjente, tregon drejtori kësaj klinike Gania Shanica. Lista e pritjes 4 vite për proteza gjurit dhe të kërdukës. Tjetër listë nuk ka. Operacionet tjera mund me prit një javë, 2, 3, 1 muaj, ma shumë nuk pres. Dhe më thonë hapsira, ndryqimi, dhe krejt ato kërkuj një kujdes të veçantë. Zakonisht në këtë vit kemi pas probleme me sallat e reja, për arsye se dyshemeja e sallave nuk ka qenë në nivelin e duhur, tani janë duke i kryer ato përmirësime, duke i vërë ato përmirësime, edhe mendoj që javën tjetër të fillojmë me një ritëm më të sforcuar të kryerjes së obligimeve tona. Jashanica thot se brenda këtij viti do të shkurtohet lista e pritjes. Përkundër dëshirës madhe të ministrisë dhe shërës me siguru, nuk ka mujtë me siguru sot dohet implante. Dhe më thonë, këtë 2 mujtë kemi mbetur pa implante. Jo tërsesht, mirë po i kemi 4 numrat që si kemi të proteza dhe disa numrat të proteza gjurit dhe të kukës, ku nuk këzdoj në me hinë operacion pa i pas setin komplet. Këtu probleme tash jenë sanu, para viti 3 është lidhë kontrata dhe ato mendoj që mbrenda mujtë do të vinë protezat. Njëjtën kohë kemi kërkuar që të funksionalizohet edhe një sallë, salla e katërt, e cila është funksionale ka qenë, mirë po mungesa e anestezionit dhe stafit për cjellës, ajo nuk ka funksionu. Drejtori klinikës tregon edhe numrin e operacioneve të kryera gjatë vitit të kaluar. Kemi kryer 27.677 vizita ambulantore, kemi kryer 2.280 operacione, për i tyre me anestezion të përgjithshëm sallat të mëdha që thojmë,
1950, ndërsa në salën e vogël 130 operacione. Pastaj kemi kryer shërbimin në klinikën në qendrën emergjente, edhe aty ofër 30.000 vizita. Kemi kryer konsultime në për reporte të ndryshme dhe zakonisht kemi bërë trajtimin postoperativ të pacientëve të shtrirë në klinikë. Ortopedia është klinika në të cilën ekziston lista më e gjatë e pritjes në qendrën klinike universitare. Shikues të dashur, ju falenderoj që na ndoqët edhe këtë diel. Shihemi javën tjetër me informacione të shumta nga Shneta.